Ambasadori i Shqipërisë në Beograd, Ilir Boçka, ka deklaruar se përgatitjet për vizitën e kryeministrit Rama në Serbi janë në vazhdim. Në një konferencë për shtyp mbajtur mbrëmjen e të enjtes në kryeqytetin serb, diplomati ka mohuar zërat se ngritja e dronit ishte një plan i delegacionit shqiptar në stadium, duke sqaruar se kjo teori është shpjegimi për dështimin e ruajtjes së rendit. Ne po punojmë që vizita të realizohet. Kjo gjendje krijuar e komplikon atmosferën, por në të njëjtën kohë tregon edhe aftësinë e të dy palëve se sa do të jenë në gjendje të kalojnë mbi provokacione të tilla. I pyetur nëse Tirana Zyrtare dënon shfaqjen e flamurit me artën e Shqipërisë së Madhe, diplomati i ynë tha se qeveria shqiptare një vetëm një Shqipëri. Ambasadori ka nxjerr para gazetarëve dhe imazhe të tjera të xhiruara atë ditë që tregojnë britma të raciste të tifozëve serb. Dikush është menduar mirë që ta prish atmosferën e krijuar dhe me siguri që këtu nuk ka qenë qeveria ime. Boçka ka kritikuar autoritetet serbe dhe për trajtimin e një grupi të shqiptarëve në aeroportin e Beogradit, të cilët u mbajtën atje për rreth 3 orë.